Tick tock, tick tock, tick tock. Përshëndetje, unë jam Keka, kjo është intervista ime 60 sekondëshe për Prive. A mendon që din shumë qka? Mendaj. A han mish? Ha, po jem ty i hek. Reagimi ma i papërshtatshëm në emision. A, kur më thojnë diçka me kesh regjia në vesh, në duhet me mendu sa në të këqija mos me kesh. Sipas teje, a ekziston promoja? Jo. Moderatori i mirë apo këngëtari i mirë? Moderator ma i mirë. A pret me fitu The Voice? Jo. Për çfarë arsye i kishe pre flok? Turli fare. A mundesh me hongër banane ma shumë se një majmun? Ah, po. Allah, më kanë jem duket vetja ma majmun se majmun. A je i kënaqur me jetën seksuale? Po, shumë. A të ka thonë ai kush që je ma i mirë se në televizor? Po, shpesh më thojnë. A ke pas ndonjëherë kontakt intim me gjininë e njëjtë? Jo. Çfarë efekti kanë te ti kikirikat? Të kripshëm. Sa herë bon dush brenda javës? Dimrit 2 deri në 3, verës 3 deri në 4. Çka të kujton Pinoku? Seni parë që më ranë mend, më ranë politikant. Për çka përlahesh me Blertën zakonisht? Pak sene, oda, për punë nështë najherë, se punojmë bashkë. A të kanë mjaftu 60 sekonda për me kry marrëdhënie seksuale? 60 minuta, po mëre. E 60 sekonda? 60 minuta. Hot. Tick tock, tick tock, tick tock.